10 euro kem të media. Qa kushtesh ka banesa? Mirë, ka klimën, ka kuzhinën, ka banjën, tanaj ka. Shumë mirë, që 5 vjeta 6 si vim që aty sen problem s'kim. Janë familje mirë, na presin mirë, na dalin për para, na për qilin. S'kim, shka thojmë për ta, kur mirë, në regull. Po, valaj, sin familje teme, si kur vite ta. Ato gjera të shqimore i marun e i punoj vetë i përgaditi. Vish me burja, mira, sen gjoska, që 10 vjetë si vite ta njëjtë, nasë të kumë ruas, nuk në rëj dhe në kutë funit. Nuk vetë në Sarand, kuptohen që nuk e sezon plashi, e kuptohen pako 20 euro dhomën. Në Sarand është 50 euro, në durë sa është? 10 euro, 7 euro, 8 euro, vetëm hotelet e ka 20 euro. Jepë vetë, jepë një dhoma me qëra? Po, japë. Me sa i ke dhënë këtë vetë? 10 me 15 euro. Jeni në kraunë e detit? Po, po, kratë detit, kratë detit. E qëfar kushtet që ju ofroni juve? Të gjitha me guzhine, me tëra, të tëra kushtet. Me banjom vete, me guzhine, me gjitha. Nuk ka turista, edhe banesa ka shumë. Ska në ardhur turistët të vitë? Shumë pak, në krasime vjetë shumë pak. Vjetë gumëzhin dhe deti, kurse si vjetë kupton, deti është shumë i rallë.